6 muaj pas konstituimit, Bordi i Radio Televizionit të Kosovës, përmes një komunikate për media, ka bërë të ditur se i kanë ndërmarrë veprime të cilat kanë bërë që transmetuesi publik të konsolidohet. Sipas Bordit, një risistemim kadrovik është zhvilluar brenda njësive të RTK-s, të cilat kanë rezultuar në një angazhim të shtuar në punë dhe përmirësim evident programor. Procesi i konsolidimit do të vazhdojnë, ndërkohë që Bordi konsideron se është momenti duhur për të adresuar sfidat kryesore të RTK-s nga të cilat varet e ardhmja e Radio Televizionit të Kosovës, thuhet në komunikat. Për më tepër, Bordi aktual i RTK-s deklaron se është i përkushtuar që t'i përgjigjet se cilës kërkes të ligjshme për të ofruar transparencë lidhur me shpenzimin e buxhetit edhe veprimeve të Bordit.